Vandalet nuk kanë kursyer as varrezat e fshatit Luz në Fushkruj, duke i dhunuar dhe grabitur në mënyrë të përsëritur. Persona të paidentifikuar kanë shkatëruar hekurat e rrethimit të varrezave, si dhe pllakat e mermerit dhe kanë grabitur vazot e luleve. Këto sjellje të përsëritura, autorët e të cilëve nuk janë prangosur asnjëherë nga policia, kanë irrituar banorët e zonës, të cilët i kërkojnë bashkisë marrjen e masave dhe vënien para përgjegjësisë të autorëve. Një gest i ulët, antinjërzor, e dyta herë është, më thuaj, që ndodhin këto fenomena. Bashkia dhe një njëri që të tiruje këta. Shemi zhvorët, tubat e vorët, kjo ashtë e funi, nuk ka ku të shkojë ma keqë. Bashkia duhet marre masat, se nuk është për herë, po bo nga 7-8 vjetë që këtu vidhë. E në shteti, në policia, në komuna, vitë bëjnë paktën të bje një roja, të bje një diçka, të bje një këpto. Dhunimi këty në vorëve të nga katron ditë ne të gjithë, presim nga policia se kena njëftu policinë. Shumë dame kanë bërë, kanë shkullat dhe profilat, kanë prish disa plaka. Banorët kanë njëftuar policinë për ngjarjen, por deri tani autorët ende nuk janë identifikuar.